a ka ditë që nuk bën varroset e vdekurit. Ky thotë bëj për të siguruar me kuptimin për njerëzit më shumë. Jo, në Islam nuk ka. Gjitha ditët janë të Zotit, të gjitha netët janë të Zotit, kështu që kur të ka shkruajt Zoti me lindë në një ditë, nuk do të thotë se është privilegj. E kujt e ka shkruajt Zoti me vdek në ndonjë ditë përveç xhumas, që është privilegj, kush vdes për xhuma, natën e xhumas ose ditën e xhumas është privilegj, qoftë sa është besimtar, ndërsa për ditët e tjera nuk ka asnjë lloj argumenti.